Raportet jo fortë mira mes Shqipërisë dhe Greqisë vazhdojnë të jenë në qendër të vëmendjes në mediat helene. Gazeta më e madhe greke Kathimirini shkruan se Athina është në pritje të lëvizjes së radhës së Edi Ramës sa e takon çështjes Beleri. Pak para Krishtlindjeve, Rama kishte shpadhur në fakt çkarkimin e kryebashkiakut në detyrë Jorg Gogoro, i cili përballë fletë Belerit humbi në zgjedhjet e majit, por vazhdon të qëndrojë në detyrë, shkruan gazeta e cila përmend tre emra të mundshëm që Rama kishte propozuar për kryetar për të përkohshëm të bashkisë, por pas një reagimi të Fredi Belerit, i cili artikulon të sekretari për koshën duhet të jetë një nga këshiltarët e zjedhur nga rezultatet e majt, tre emrat u anulluan, shkruan më tej ka themirini. Kujtëm se pala greke në deklaratën me shkrimet të cilën shëqëron dosjen e Shqipëriz në fazat të ndryshme të vlerësimit të staj në bashkimin e Europian, ka vendosur tre kushte për të mos vendosur veton betimin e Belerit, gjukimin e ti të drejt dhe respektimin e prezumimit të pafajsis. Athina është në padushime konsultime Belerin, pasi po kërkohet një raport i artë për një çështje që shkon shumë për të marrëdhënieve greko-shqiptare dhe siç është parë kohët e fundit kanë ndikuar edhe në diskutimin e përgjithshëm për perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor. Me gjitha të pas levizje së fundit të Kriministri Rama, disa analiz dhe gazetarë në Shqipëri besojnë se Kriministri në fakt po përpishet të hapë rrugës sjedjeve të përsëritura në bashkin e imarës, thuet më të në shkrymin e gazetës Helene. Po të tjure të fundit u para për njës fond shumë intensiv diplomatik me shkëmbime me Sathinës dhe Tiranës në nivel të ndryshme. E për dishme e greke, citon Ministri në jashtëm të Shqipëris, Igli Asani, i cili një dit më parë në konferenca me gazetarët, tha se ka negociata, ide dhe angazhime nga të cila të dyja palët duhet duhet me pati e të gjenjë një zgjidhje. Hasani më se Tirana dhe Athina po diskutoj një emër të pranuar për për kërë bashkjaku në përkoshëm të imarës, si pas gazetës, kërë diplomatis shqiptar vuri në duke se vendimi gjukatës speciale, po shqyrtojt nga qeveria dhe po shqyrton të gjitha hapat që do të shojnë një situatë që do të kryoj një zgjidhja fat qatë dhe të pesueshme.